Ndërsa çështja e Partisë Shqiptare Demokristiane, mos harroni, Partia Shqiptare Demokristiane është parti politike, por katolikë shqiptarë janë vllaznit tonë me gjak, në shumë raste edhe me breza kushëri. Do të thonë, unë nuk e bëj këtë dallim fare. E di që ka zona në Kosovë që nuk e kuptova drejt, po e di që nuk e that ju atë. E di që ka zona në Kosovë që ndoshta mundem pakës më pak me kuptu këtë vërtet, por për mu shqiptarët e krishterë janë njëjtë si shqiptarët musliman, janë shqiptarë, janë kushëri, miq, familjar, fëmijë tonë.